6.028 objekte janë inspektuar deri më tani në qarkun Turrës dhe numri më i lartë i kontrolleve ka qenë në bashkinë e Krujës, konkretisht me 2.428 të tila. Zëvendës Ministre e Brendshme Rovena Voda shprehet se inspektimet vazhdojnë pasi edhe thirrjet e qytetarve vijojnë të jenë të larta. Numri i inspektimeve në total në qarkun e Durrësit deri tani është 6.028 objekte gjithsej. Bashkia Durrës, 1.963 objekte të inspektuara, 639 prej tyre të pabanueshme, 88 të konstatuara për të prishur. Bashkia Kluj, 2.428 objekte të inspektuara, 910 të pabanueshme, 27 për të prishur. Bashkia Shijak, deri tani kemi 1.657 objekte të inspektuara, 901 të pabanueshme dhe 345 për të prishur. Po ashtu Voda ka bërë të ditura edhe shifrat e banesave të shembura deri më tani dhe Bashkia Durrës mban numrin më të lartë të shembjeve. Kemi në qarkun Durrës 43 objekte të shembura gjithsej, përsa i përket Bashkisë Kruj dhe pikërisht Fumanës, 10 objekte janë prishur gjithsej, nga të cilat një shkollë nëntëvjeçare në Fuman, objekt dykatësh, 2 pallate dykatëshe, 7 pallate peskatëshe. Njësinë administrative Bubqë, Bashkia Kluj, kemi 2 objekte të prishur gjithsej, nga të cilat kemi shkollë nëntëvjeçare pra të kësaj njësi administrative dhe një pallat dykatësh. Aktualisht, sipas të dhënave zyrtare, për këtë qark janë 12 shkolla të dëmtuara. Në bashkinë Durrës janë dëmtuar 12 institucione arsimore dhe 7071 nxënës të këtyre shkollave janë transferuar në 15 shkolla të tjera price. Ndërkohë gjatë këtyre ditëve kanë marrë shërbim mjekësor 4664 persona, nga të cilët 1213 qytetar të vaksinuar me vaksinën antigrip dhe 533 të sëmurë kronik të strehuar në qendrat e akomodimit.